Shohim pak dhe kursin e këmbimit valutor, si kemi vlerat për ditën e sotme, ku e nisi me dollarin i cili për sot do të blihet me 93.2 dhe do shitet me 94.2, ndërkohë që euro vazhdon ashtu sikur se dihet të jetë më pak se sa, pra në për të këmbyer më pak se sa 1:1, do blihet me 99.9 dhe do shitet me 100.6, ndërkohë që poundi britanik do shitet me 119 dhe do blihet me 117.9 lek dhe do e mbyllim me frankin zviceran, e cila për ditën e sotme do të jetë këto vlera, shitet me 104.7 dhe blihet me 103.7 lek.